Sot do të flasim për një konferencë që do të mbledhë rininë në Tiranë dhe për organizime tjera rinore në bashkëpunim mes Shqipërisë, Kosovës po ashtu dhe rinisë së Ballkanit. Këtë do ta bëjmë së bashku me Marilo Metën, kryetar në LDA Europe. Ndërrum faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën. Marilo, Albania Dreaming do të mbahet në Tiranë me 27 prill. Çka është kjo lloj konference? Po, faleminderit për pyetjen. Albania Dreaming mbahet për vitin e 5 në Shqipëri, në Tiranë. Si vjet pritet një angazhim goxha i gjerë, jo vetëm nga rajoni Ballkanit, por nga Europa, Amerika, Kanadaja, zona tjetër e Afrikës Veriore, duke përfshirë shtetet e tjera si Maroko, Egjipti, Dubai, shtetet edhe nga Azia që kemi të ftuar. Është një konferencë që është fokusuar në teknologjinë dhe inovacionin, kryesisht në teknologjinë amerikane CRM, Salesforce. Është një teknologji Customer Relationship Management, që ofron kompanive, kryesisht janë kompanitë të fuqishme, le të themi, perëndimore, europiane, perëndimore të angleze, franceze, gjermane, kanadeze, amerikane, që përdorin këtë platformë për menaxhimin e resurseve të veta. Do më thonë, menaxhimin e marketingut, menaxhimin e shitjeve, menaxhimin e komersit, e-komersit, menaxhimin e klienteve të saj. Pra janë kompani, le të themi, korporata të ndryshme, nga këtu mund përfshi Bentley, janë Formula 1, janë shumë, do më thonë, banka amerikane, angleze që përdojnë këtë platformë Salesforce. Të thotë angazhimi ose koncentrimi kësaj konference është në ekonomi dhe teknologji. Po. Ka interes të shumë të rinjve, i përmendet të shumë vende, kanë konfirmuar edhe vende tjera, evropiane, afrikane, amerikane, kanë konfirmu pjesëmarrje? Po, ne aktualisht kemi 40 speaker që janë folës, e folësit janë ndërkombëtarë. Kemi folës nga, si që shpreha më parë, Amerika, Kanadaja, Anglia, komplet vëndet e Bashkimit Evropian, Gjermania, Franca, Italia, të jenë folës, gjithë panelist, kemi nga Polonia, Ukraina, kemi, si që thash më parë, Dubai, Egjipti, Maroko, dhe shumë shtetet tjera, do më thënë, që do jenë, ka përfarsuas të tyre, që do vinë në Shqipëri për mbajtjen e kësaj konference dhe të mbaj ligjëratën në teknologjinë dhe inovacionin dhe eksperiencat e tyre që kanë në fushën përkatëse të teknologjisë dhe inovacionit. Qëllimi përfundimtar i kësaj konference, këtij organizimi, ka shumë? Qëllimi kryesor është që t'japin në komunitet, pra le të themi një mbledhje, një summit i një formati ku janë 40 folës që janë professional në nivel si dhe CEO ose experience professional në nivel ndërkombëtar, që vinë në një vend dhe japin praktikat më të mira dhe idetë aty i sjellin në këtë vend. Pra ideja kryesore është t'japin në komunitet. Pra fokusi joni ishte që është që komplet tëftuarit në komptarë të vinë të japin në komunitetin Balkanas, duke parë nevojën dhe duke parë dëshiren që këj komunitet në Balkanin përëndimor, në Shqipëri, në Malëzi, Kosovë, kanë interes për zhvillimin e të rive në fushën teknologjisë dhe inovacionit. Dhe është goxha e voliqme që këto profesionistë në komptarë, këto CEO, këto menaxhues ndërkombëtar të korporatave, të kompanive të huaja të vinë këtu të japin idetë të tyre, të japin best practice, praktika më të mira, gjithashtu të shohin edhe potencialin që ka Ballkani Perëndimor. A ka potencial Ballkani Perëndimor në këto fusha? Ka potencial, rinia ka goxha potencial, është goxha e drejtuar tek teknologjia dhe inovacioni, dëshirojnë dhe shumë të bashkëpunojnë në teknologji inovacion, duke parë edhe mundësi që i ofron teknologjia dhe inovacioni, sidomos pjesa e teknologjisë që është working from home, working remotely, dhe mundësia që të punosh në kompani europiane, amerikane, kanadeze, duke jetuar në vendin e tyre. Sa është e vështirë me i pru krejt këta folës, krejt këto shtete në Tiranë? Menaxhimi i konferences nisë 6 muaj para konferences, duke pasur mbështetje nga vetë kompania Salesforce-i për këtë, kemi edhe platformën që kjo Salesforce-i na inkuadron mundësinë e komunikimit dhe lehtëson pjesën e komunikimit dhe kredibilitetit, besueshmërisë me folësit e tjerë, është le të themi praktikisht është lehtë, tashmë mund të them, dhe është goxha edhe interesimi folësëve të huaj është goxha i madh dhe
Si vjet kemi 40 folës në krahasim me vitet e tjera që numëronim deri në 15. Pra është gjë një arritje. Kanë interes për me ardhur me fol për këtë temë edhe për me ardhur në Shqipëri. Po, edhe me pa potencialin e Ballkanit. Sepse shumë kompani jo më larg se para 2 javësh isha edhe në konferencën e që mbahet në konferenca vjetore Salesforce-it që mbahet në Kaliforni dhe ka shumë kërkesa nga vendet europiane e amerikane për punonjës, le të themi workforce. Tani kjo workforce shumë jemi të dishëm që në Amerikë, në Angli është goxha e kostueshme. Domethënë ka i kosto të madhe për të marrë shqiptar etj. Ndërsa rajoni Ballkanit Perëndimor ka një kosto më të ulët në lidhje me pagesën e punëtorëve në krahasim me një pagesë punëtore amerikan. Dhe shumë po shohin këtë mundësi të punës online ose të marrjes së kësaj. Praktike. Kanë mundësi që në kadër të kësaj konference të rinë pjesëmarrës të krijojnë raporte së kontakte punësimi? Po, patjetër. Një nga synimet, përveç të marrin ide të reja dhe të mësojnë nga këto profesionistë ndërkombëtar, është profesionistë ndërkombëtar të shohin potencialin e tyre dhe këto të kenë mundësinë, duke qenë që ne kemi sjell, duke parë edhe nga vitet e tjera, ne mendum çfarë sjellim më shumë si vjet tek të rinë tanë, që këto të kenë mundësi më të mirë, dhe më thënë, integrimi, ose qasje me punësimin, ose qasje me këto CEO të kompanive, ose qasje me kompanit. Ne kemi marrë si praktikat e më të mija që janë në Amerikë dhe në Angli, kemi parë që përdojt një, për çdo konferencë, përdojt një conference management app, pra një aplikacion që është si në web, si edhe mobile, që bën menajimin e konferencës. Ky aplikacioni ty shërben duke qenë se ti bësh pjesë logosh në aplikacion e shkarkon në mobile, në rast se ti ke një sesion, je regjistruar aty paraprakisht në X sesion se dua të mësoj më shumë, le të themi për data cloud. X sesioni është në orën 11 data cloud. Është ora tani le të themi 10:45, ty të vjen notification që sesioni data cloud po mbahet në sallën Teuta. Dhe shko aty për 10 minuta, domethënë. Edhe njoftoj, gjithashtu edhe me sponsorat, i ke kontaktin aty të aplikacionit si sponsor, si exhibitor. Janë persona që ekzibojnë edhe pjesën që këto shfaqin, mundësi punësimi, mund të keni listë aty për punësim, dhe nëpërmjet aplikacionit mund të bëhet kjo. Plus që aplikacioni ofron edhe gamification. Pra është një tip angazhimi nëpërmjet një loje virtuale që plotson disa challenge. Sa më shumë challenge të plotësosh, pra vështirësi ose le të themi hapa, aq më shumë kalon në leaderboard, që është aq më shumë pikë merr. Sa pjesëtar do të marrin pjesë dhe kush kanë mundësi me marr pjesë nga të rinjt në këtë lloj organizimi, do të me u caktu me ftesa apo kanë mundësi kushdo që është e hapur mundësi janë për me marr pjesë? Kushdo ka mundësi të marrë pjesë që dëshiron nga të rinjt. Ne kemi ofruar për studentët, kush është student që ka pajisje me kartën e studentit, është pa pagesë pjesëmarrja, dhe gjithashtu të rritë të tjerë kush është pjesë e organizatave, kush është certified professional, kemi pa pagesë. Kryesisht pa pagesë që në ka. Nga Kosova, a ka të interesuar? Nga Kosova, duke qënë se kemi degën dhe da Europe në Kosovë, kemi gogja potencial këtu, ku janë binë 100 sa antarë, dhe ka të interesum që po mendojmë më falit, ku jemi bashkëpunim me autobus që të vinë e delegacionit të rive nga Kosova në Shqipëri. Sepse kjo konferencë dërmini mbahet edhe në Kosovë. Dhe synimi është që të shojnë, dhe më thënë, të kryojnë ato connection dhe network-un, me duke qënë si janë bi 20 speaker duke fut plus sponsor partner, dhe të mbahet të meret praktike mirë që të mbahet edhe Kosovë një best practice, dhe më thënë, për Kosovën. Sa pjesëtar prafërsisht mund të marrin pjesë? Sa janë synimet? Synimi është e 400 attendees, planifikojmë që të kemi 400 attendees, dhe ne kemi rezervuar në Tiranë, kemi rezervuar 6 sala konference, është kati dytë i një hoteli, prestigjioz në Tiranë, edhe janë 6 sala të konference të rezervuar. Bahet vetëm me 27, për një ditë? Vetëm data 27. Është sesione, do mbajnë sesione paralele, një kërësisht dhe jenë 6 sala paralele që mbajnë sesione, thjesht duhet të ndam në agendë edhe persona që kanë aplikacionin, i njoftojnë në cilën sal do kalojnë tani. Pra duhet goxha angazhush, me angazhim, kërkon pak angazhim dhe interaktive që. Gjithë ata të rinë që përna përcilën tani, kanë mundësi me marë pjesë, nëse kanë interes,
si të kontaktojnë ose si do të qasen, a do të kontaktojnë me Lidoan në Kosovë apo direkt me Lidoan në meselinë në Shqipëri? Patjetër, të ndjenë të lirë, domethënë të kontaktojnë kë kanë më mundësi ose dëshirë, domethënë Lidoan, gjithashtu mund të kalojnë thjesht në faqe website-in dreaming.eu, pra dreaming.al, dhe aty mund të kontaktojnë thjesht në website dreaming.al. E qartë. Bashkëpunimi i trimve, ose në fakt e përmendë çështjen që është konferenca e pestë, cilat janë rezultatet e konferencave të tjera? A keni arritur me e matë këtë farë rezultatin? Ne po shohim që nga viti parë kur e kemi nisur, dy javë, parë se të niste pandemia, kemi mbajtë në shkurt të 2020-s, konferencën e parë, ka qenë gjithë sukses, për herë të parë që mbajtë dhe kishim një prezencë ndërkombëtare në Tiranë, ishte sukses goxha i madh dhe vlerësim që patëm nga të huajt për këtë pjesëmarrje. Ndërsa më pas, siç e dini, ishte pjesa e pandemisë vitet, po shohim që kemi pas progres edhe interesim. Jo më larg se për muajin e kaluar që isha në Amerikë, pata kontakt me shumë kolegë dhe partnerë që janë Salesforce MVP, dhe kishin interes, domethënë më pyetën për potencialin rinor në Balkan. Dhe kërkonin domethënë një spreadsheet në lidhje me pagat që marrin domethënë, nëse kishin klient mundësi bashkëpunimi, ti ofrohej domethënë edhe pjesën e Ballkanit, potencialet e rive të Ballkanit. Domethënë kishin shiku domethënë, kishin kalu vështrimin në Ballkan për mundësi outsourcing, forcë pune edhe bashkëpunimi. Interesant. Po du me qenë se të kemi ftuar këto nga Shqipëria, po du me të shfrytëzoj pak në aspektet e tjera, bashkëpunimi i trimve të Shqipërisë me Kosovën, si është, çka po ndodh, çka po bëhet? Okej, duke fol vetë personalisht, bashkëpunimi është gjë e mirë, duke qenë se ne LDA-n që në vitin 2017 që ka nisur në Shqipëri është themeluar, që është themeluar nga unë me disa kolegë të mi, në vitin 2018 është themeluar në Kosovë, dhe kemi pas një bashkëpunim gjë të gjërë, të vazhdueshëm, progresiv, me Kosovën. Do më thënë, herë pas herës konferencat e përbashkëta, të njëjtat praktika që ne sjellim në Shqipëri, mos të jenë praktika amerikane, angleze, kanadeze nga partnerët, i sjellim kalojmë edhe në Kosovë. Gjithashtu e Kosova, bashkëpunimi është i dyanshëm, pjesëmarrje në konferenca të përbashkëta, co-application, pra bashkë aplikime në projekte ndërkombëtare, pra ka qenë një bashkëpunim midis nesh, duke qenë se organizata në të dyja vendet, dhe bashkëpunimi ka qenë goxha i gjerë. Por, në lidhje me të rinjt, nga kontakte që kam me organizatet tjerë, nuk e shofë si bashkëpunim të gjërë. Organizatet tjerë që kam kontaktu në Shqipëri, le themi, nuk kanë bashkëpunim me organizatet Kosovës, dhe shpesh, ku kanë nevojë diçka, drejtojnë të unë në lidhje me Kosovën. Pse ndodhë kjo? Pse s'ka bashkëpunim të organizatat të tjerë? Sepse jo e keni si rjetë, po thuaj se, jeni rjetë zyrtarë, por organizatet e tjera, pse nuk kanë bashkëpunime? Mendoj pjesa parë është motivimi të rive, do më thënë tërit po nuk u motivuan ato, ato të rinë, do më thënë kërkojnë gjimonë motivim për më shumë. Mendoj që duhet ketë një nëzitje, një qasje, që ti motivojnë tërit më shumë në përmjet ko aplikimeve, pra bashkë aplikimeve, bashkë projekteve, ose bashkë konferencave, ose të kryojnë, do më thënë, shumë, mund të kryojnë disa, le themë, jo vetëm seminare, konferenca, aktivitete, të përbashkëta, midis, ose fëtire që janë, sepse Shqipëria është shumë e kuvizuar, do më thënë, thjeti ka vetëm brenda vëndi, nuk ka mundësi, si që ka edhe Kosova, thjerje për aplikime që mund të marrë fond për mobilitet, Shqipëria nuk ti mundëson këto, por duhet keq më shumë thjerje që të synoj, do më thënë, i bashkëpunimin e të rive midis të dyja vëndeve. Dhe e tani nuk ka, do më thënë, qase, për pos asaj që mund të temë vetë si organizat që jemi në të dyja vëndet. Sa kanë interes të rinjtë e Shqipërisë me marë pjesë ose me u punësu në Kosovë ose edhe me vizitu Kosovën? Pak shohëm vizitorë të rënë zemër nga rinja e Shqipërisë në Kosovë, sepse ne të rinjtë tana për shkollat maturantët sidomos shkojnë regullisht në për vizita turistike me javë në Shqipëri. Po, e vërtet kjo. Ndoshta mjaftojnë me atë prezencën që ju vini vetën e, dhe do më thënë mjaftojnë me këtë prezencën, por mendoj që mundësia tashmë bashkë me Kosovën është goxha, dhe të rinjtë më shumë të kenë në lidhje me diçka bashkëpunim, ose të ketë diçka më fali që i lidhë, si që ajo që ju përmënda më parë organizata, LDA, ne kemi mbi 7 vite tashmë një bashkëpunim të gjërë, dhe antarët tanë kanë në mos temi gjdo muaj, po gjdo njëherë në 2-3 muaj,
kemi bashkëpunim konferenca, seminare, aktivitete, për pos këtyre gjithashtu edhe për fan, e gathering, si që mund që mbledhje social. Po të rinjtë e tjera, kanë interes, a kanë iniciativa që me pas organizime me ardhë me punun Kosovë, me ardhë me vizitu Kosovën? Unë mendoj që kanë, pas si vetë antarët e organizatës kush, ka qëndë më thënë antarë që është bërë pjesë antarë si ato me vite më parë, edhe të tjerë që kanë ardhë, antarët e rinjtë, kanë pas interes që të angazhohen me këto aktivitetet tonë në Kosovë. Pra thjesht kanë pas mendoj një kanë nevojitur një platformë që t'ishin pjesë, që t'inziste kjo platforma, që t'merë një pjesë në aktivitetin Kosovë. Mendoj se në qovë se nuk kanë inzitje, pra këto që ndojnë pak të heshtu, dhe më thënë, brenda. Raportet politike mes qeverive, sa ndikojnë tek rinia, tek bashkëpunimi rinor shqiptar? Nuk besoj se ndikojnë shumë, duke qënë, në lidhe më organizatën, se duhet të flasë më stytë organizatët e tjera, ne imi apolitik, edhe antare ta nuk është se kanë asë aspirata, nuk është politike, edhe nuk prononsohen politikisht, asë njerë nuk është përfshien. Në lidhe më organizatët e tjera, që ka organizata, le themi, organizata OJF, OJQ, por që janë politike, që realiteti e kështu është në Shqipëri, ato besoj që mund të kenë, në lidhe me këtë mos bashkëpunimin e mirë politik. Por kryesisht antarët e tyre, sepse duhet të kapim edhe pjesën, oke, mund të jetë një organizat, dhe themi që merë fonde në Tiranë, në Shqipëri, që është e lidhë politikisht. Por janë vetëm drejtuesit e saj, janë antarët. Dhe antarët dëshirojnë të marrin pjesë pavarësisht kësaj problemi politik. Marire, faleminderit shumë për kohën dhe për këtë diskutim, sidomos edhe për konferencën që mbahet me 27 prill. Faleminderit ju. Faleminderit shumë atë shikues të nderuar, kaq patëm në këtë intervistë të realizuam së bashku me Marilo Metan, kryetar në LDA Europë, që sot na ka nderuar fizikisht, që ka ardhur nga Shqipëria të diskutojmë bashkë për Albania Dreaming, konferencë e cila mbahet me 27 prill në Tiranë. E gjithë ata të interesuar mund të vizitojnë dhe të shkojnë të marrin mësime apo edhe përvoja të tjera që ofron kjo konferencë. Mirupafshim.